Përshëndetje dhe mirë se erdhët në vizionin e pasdites. Sot do të festojmë datën 7 mars, ditën e mësuesve. Një urim special do doja ta çoja dhe tek prindit e mi që kanë qenë dikur mësues. Mirë, falenderojmë Ecosoft për mbështetjen e ti që na bën jetën më të sigurt dhe më të shëndetshëm. Ndjeki materialin për mbledhës dhe pas pak rikthehemi në studio. Dy mësuese në ditën e 7 marsit, në një rrëfim për punën e tyre dhe dashurinë që marrin nga fëmijët. Bashkë me to, edhe nxënësit me disa dedikime emocionuese. Zina Zdrava, profesoresha yjeve, në një intervistë për veten dhe karrierën artistike. Ish nxënësit, tashmë talente ndërkombëtar, surprizojnë mësuesen e tyre. Festoni me Ford Fiesta, njihuni me ofertat, stilin tërheqës, performancën mahnitse, shpirtin e aventurës dhe shumë detaje të tjera. Ja të kemi në studio dhe kam kaq shumë energji pozitive pasi studio është mbushur me fëmijë kaq të bukur për të festuar 7 Marsin. Me mua janë disa fëmijë që tani do t'i prezantoj më një herë. Mirë se erdhët të gjithë. Mirë se erdhët, do ju prezantoj më një herë mësueset që i shoqërojnë, më një herë Lindita Xhavara, mësuesja primare e klasës. Faleminderit. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Dhe Amadea Alushi, mësuese ndihmëse e klasës. Se u gjeta. Si jeni? Si po e përjetoni këtë ditë 7 Marsin? Zakonisht si e përjetoni? Si e festoni? Shumë pozitive në fakt. Në fakt është viti i parë për mua që po festoj këtë festën, kështu që normalisht të shohim si do ta festojmë. Do shohim se mund të vinë edhe surpriza, nuk i dihet. Mirë, unë doja të dija emrat e fëmijëve. Fillojmë, si ke emrin? Rolin. Si? Rolin. Sa vjeç je? 5. 5. Vazhdojmë, si ke emrin ti? Si shkollës jam, Avisi. Avisi, dhe sa vjeç je? 6 je. Bravo. 7 je. Vazhdojmë, ti si e ke emrin bukuroshe? Arja. Arja, dhe je? 6 vjeç. 6 vjeç. Kurse ti? Arbi. Dhe je, sa vjeç? 7. O, sa bukur, shumë mirë se erdhët të gjithë. Unë tani e di që ju keni përgatitur diçka për të festuar 7 Marsin. Një recitim, si mund të konsiderojmë këte? Jo të quani fëmi. Një recitim. Një recitim, okej. Atë, jemi gati të digjojmë? Do të qajmë pak në këmbë? Si me ndoni? Arja e parë. U qënë të gjithë. Okej, kush fillon? Vajza. Do shërështë e kamera? Ku? Ku të duash, aty? Sot. Fillojmë. Sot është këtë ditë që mbartë respekt e dashurim për gjithë jetën, është festa e 7 Marsit për mësuesen time dhe për të gjithë mësueset e tjera. Emri mësuese ka shumë kuptim, ka buzëqeshje, diturim dhe mirësim. 7 Marsi dy festa i ka, se është mësuese dhe se është mama. Shkush ku kemi dalë? Kemi dalë televizor? Rojeni. Kush e ka tani? Kumi faqe më rëshket, dore ngrot, e mësuese stime, mira yjes bres nga qielli, përmbi sy me ledha time, kura jo më përqafon. Zemra. Zemra ime fort gëzon. Bravo! Ku që ka rallën të një? Arbi. Arbi. Ska në bëllë të më të mirë, dhe sa ty më susja ime, sa e daju sa e nërirë, sa punëtore dhe sa trime, kërë këllë fesë më susë rrita, të rallë këllë zemra ime. Bravo! Avisi. Dhe ta një radhën i ka Avisi. Avisi, dhe ke rallën. Të vjeshe që më sua. Ku shkon mami? Ku shkon mami për në punë, me gëzi me për qilun. I uroj faci bërë, i uroj punë të bërë. Bravo! Sa të mirë që jeni! Bravo! Bravo! Të të pysë, sa vite ke që merësh me mësimdhënien? Me mësimdhënien është vit i parë, asë një vit nuk kam bushaj. Pra, ke një vetëm një vit? Kam filluar në tetor punë. Si të duket? Është një profesion shumë pozitiv, gjatë gjithë kohës mërë vetëm dashurin nga fëmijat. Vetëm dashurin, fakt ashtu e shumë e bukur. Zonja Lindita, do doja të dija edhe për ju, sa vite keni që mereni me mësimdhënien? Unë kam mbi 20 vite punë që mereni me mësimdhënies, por në fakt kam disa vite që punoj me fëmijet me aftësitë të kufizuara.
Dhe këtë vit është vit i parë ku unë në klasën time kam prezencën e një mësuese e ndihmëse, e cila më ka lehtësuar shumë punën në klasë bashkë me fëmijët. Po sa duhet të di pak vështirësi që kaloni gjatë ditës me simdhënien edhe për të përballur gjithë kohës diçka që dihet që nuk është e lehtë t'i japësh mësim. Unë do doja të dija vështirësitë e profesionit tuaj. Tani gjithë përfshirja në shkollat tona është një mundësi shumë e mirë për fëmijët me aftësi të kufizuar dhe sidomos për prindrit e tyre. Por në fakt mësuesja ka ndjen ato vështirësi dhe pengesat e saj në procesin e mësimdhënjes dhe në procesin e mësimdhënjes. Sepse herë ata bëhen penges me sjelljet e tyre dhe të duhet shumë kohë që të normalizosh gjendjen. Si ka ndryshuar në vite kjo sfida, në kalimin e viteve? Fillimisht e kemi pasur shumë të vështirë për shumë arsye. Në ratë pa nuk kemi pasur një mungesë trajnimi, mungesë në fjalorin e dur, si të sillesh, apo fjalët që duhet të përdorësh me këta fëmijë. Dhe plus bazën materiale, sepse të duhen mjetet të veçanta për të arritur një mësimdhënje sa më të frytshme. Po janë përmirësuar pak gjërat, mund të themi. Pa tjetër që edhe nga viti në vit për përmirësohen shumë herë më shumë. Kemi pasur edhe ndihmë nga drejtoria arsimore me trajtimet dhe me trajnimet dhe gjej rastin të falenderoj këtu edhe shoqatën e sindromës Down, e cila na ka ndihmuar vullnetarisht për me trajnimet e tyre për këto raste. Shumë mirë. Si të duket puna aktualisht? Është diçka që e ke dashur gjithmonë, e ke ndërruar? Atëherë, mua më ka pëlqyer gjithmonë të punoj me fëmijët edhe doja që t'i futesha një profesioni që kishte edhe pjesën e psikologjisë brenda ti, sepse unë ka vazhduar fillimisht për psikologji, por të kishte edhe pjesën e pedagogjisë, duke qenë se brez pas brezi dhe familja ime kam pasur brez mësuesish, e kisha pak në gjak. Sa po doli master i pedagogjisë specializuar sociale, thashtë okej, kjo më përshtatet. Dhe gjitha shumë vete në fakt, isha filluar që në bachelor që punoja me fëmijët me punë vullnetare, por më pas dhe me praktika, me punë të ndryshme. Po sot tashme, ke disa muaj që ke filluar dhe besoj që rrugtimi do t'jetë i gjatë me sfida për të kaluar. Mirë, unë di që kemi një surpriz për mësueset, si me ndoni unë, t'ja tregojmë surprizën? Po. Kush do shkoj të marrë atë surprizën që kemi pregatitur? Unë. Shkojmë t'i marim, shkojmë t'i marim, edhe sepse kemi pregatit diçka. Po, nuk di ku është. Ja ku janë, shife? Se 7 marsin nuk mund tjetë, nuk mund ketë vlerë nëse nuk do të durohen lule. Falemi nderi. Shumë bukur, shumë bukur, bravo, bravo. Se kështu duhet duruar gjithmonë për 7 marsin, lule, mësueses. Ate, unë di që ju përqeni shumë muzikën, keni një këngë të preferuar? Po. Kush është kjo? Të duam ty. Të duam ty, do të këndojmë së bashkut? Po. Në e vendosë e regjia që të këndojmë? Jep. Po, dhe të shohim këta të gjithë. Qojmë. Të zemra të refort, për të jeta është djel. Jo nuk e sheti botën, jo nuk e shesi ne. Nga busi që jo të mundova si ty botën, ta kuptoja, por do të se shumë si ti. Ashtu si unë ti qesh, ashtu si unë ti qash, shdo emocion që ndjen ti, unë zotin ka më pran. Ti s'ti të shumë shparë dhe zi, se kyra ka kjo jetë me dy. Ti e shpresë për shdo njeri, që falë vetëm dashuri. E shohim botën të bukur me ty, e duam jetën të bukur si ty. Emocion që ndjen ti, unë zotin ka më pran. Ti s'di të shumë është bërë.
bukur, ju lumt, ju lumt. Po, kjo këngë sa mirë pas keni mësuar për mënç. Bravo! Kemi ko që e mëson këtë këngë. Keni bërë shumë prova, më duket. Kemi për 21 marsin. Keni përgatitur dhe për festën e 8 marsit. E kishim surprizë në fakt për 21 marsin, por... Shumë, shumë bukur. Mirë, unë isha shumë e lumtur që ju kisha sot në studio, ju falenderoj, gëzuar 7 marsin edhe një herë. Mund të përshëndesim gjithë bashkë, themi mirupafshim? Mirupafshim! Kalojmë në publicitetë.